Zonja dhe zotrinj, për para jush, të gjithë ata që i kanë dzirë me shjelma nga karaoke të Tiranës. O Quno, paske po pazari, në? Ajë t'i këzosh. Ajë dhe ti, bravo, bravo, shumë bukur. Ato që i kanë dzirë me shjelma nga karaoke të Tiranës, nuk lejon të futën më, ja kanë grisur pashaportën, do këndojnë sonte për ju një këngë. Mbyllni veshët me pambuk, qojeni hallën për të fjetur, sepse mund të të shmëndet. Atëherë. 10 sekonda në ndajnë. 10 sekonda në ndajnë. Gati. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pafshi më në karaoke me ju, nuk e di, më pushkatofshi. Më falë, nuk gjetët në i këngë që tishtet paktën poshtë 8 minutit. Maestro Zajmiri, falim dhe që e mbajtën back vokal. Se mos tishtë ti do ishte bërë nami. Jo, në fakt, unë doja një këngë, me zë pak më të hollë, po mirë, s'ka problem dhe këtë përbavohë. Udo qëtësër. Do dalë, shurdo, hajde dhe. Hajde, hajde, hajde. Atër. Më falë, ta vendos pak të të se po fillu e këndojnë prap, ta? Okej. Tani, një sekundë, kështu. Baba Gjyshi, qëfar ka tani? Jemi në 2015. Me të vërtet. Jore. Sa po filloj një viti gjatë? Erdi. Erdi 2015. Erdi. Miro pa, apo, erdi 2015. Dëzuarë së Nila 2015. Ju bëjt i gjithë nga e kartolin dhe vogël urimi? Po falë, nuk bëjt urimi këshu. Gëzuar Sonila 2015. Thuet... Sikur më malkoj. Thuet, 2015, gëzuar Sonilën. Bravo. Gërsa unë them, gëzuar edhe shëndet dhe ju pachim,
Se fakti që ju kemi është dhurata më e madhe. Të na rrosh samalet. Ashtu. March nga ditët tona, pasi t'ikim. Kamë. Kamë. Çka mbetet? Sa unë desha të bëj një uri po. Nuk më lat, kupton apo jo? Nuk më lat, gjithsesi. Sa mirë ka gjithë kështu bofsh i hajër o zot. Bojë se në 31 jetë tonë kemi 50 vjet të sulimi për ta verifikuar. Artjon, ke për të thënë diçka? Urdo. Hajde, Artjon, më ne ke pimja, ke i përdor. Artjon, sa po të fillosh lajmet ti, të gjithë ikin. Fillo lajmet. E kemi përgjigjen, për një ditë të mbar. Ndihni, Agoncho, gazuar!